Zyra ku thehej ligji, tash u bë vend zbatimi. Objektin gjitur me stacionin policor qendra në Prishtinë që deri në janar shfrytëzohej nga një organizatë joqeveritare serbe, ku dyshohet të jetë kryer veprimtari ilegale, tashmë është futur në funksion të organeve të rendit. Kjo zyre zakonisht i pranon të gjitha ankesat e qytetarëve të cilat i bëj për komision, dhe me thonë në shkallën e dytë, komisioni për vendosje dhe deri me tani njësie e trafikut dhe kjo e qytetit i ka pranuar 2640 ankesa. Zyra është përshtatur për t'i kryer këto shërbime, gjërsa u vlerësua si lokacion i përshtatshëm. Kjo është vetëm kaku i mosllutimit të qytetarëve, se flet paraqitjet të cilat shqiptohen në region Prishtinës, domethënë katër stacione është një territor i madh, edhe më afër si se aty nuk e kanë qytetarët se mos më rrugtu deri në fushë Kosovë. Ankesat këtu tashmë deponohen pa ndal, anëse qytetarët nuk qenë fort të gatshëm për ta komentuar ndryshimin. Por funksioni i ri po vlerësohet me vend. Largimi i atyre që veprojnë kundërligjshëm në territor të Republikës Kosovës dhe shëndrimi tyre në objekte ku shfrytëzohen prej institucioneve tona është i mirë së ardhur. Veçanërisht pas dyshimeve mbi ata që kanë vepruar këtu paraprakisht. Ne e dimi se ku ka qenë ajo zyre e OJS-s e që pretendohet se ka kry shërbime shëndetësore. Ka qenë stacioni policor qendra, ka qenë këshilli prokurorial, imagjinon mes dy institucioneve më të rëndësishme. Prokuroria themelore në Prishtinë kishte njoftuar për ngritjen akt akuzës ndaj dy grave për ushtrim të veprimtarisë së kundërligjshme mjekësore në këtë aneks, ku thuajse të njëjtat duke u paraqitur si antare të një OJQ-je dhe si mjeke kanë ofruar shërbime pa qenë të licencuara, për çka edhe kanë pranuar pagesa të rregullta nga autoritetet e Serbisë.